Kremtohet dita e Shën e Premtes, që është një fest fetare, por që bashkon qytetarët pavarësisht besimit të tyre fetar. Në Shën e Premte, në një fshat të vogël të Divjakës, organizohet festa kushtuar të shenjtës Shën e Premte, që në orët e para të mëngjesit ka nisur ritet fetare të kësaj feste. Kremtimi i festës bëhet çdo ditë në fshatin dhe kishin me emrin e Shenjtores, një fest kjo që bashkon besimtarët, ndërkohë që i përket besimit ortodoks. Kjo datë është një datë e përkujtimit të Shenjtores. Kjo fest kremtohet në disa zona të vendit, por simbolika e saj lidhet me fshatin dhe kishën që mbajnë të njëjtin emër. Festa ka nisur të organizohet pas ringritjes që u bë kishës që nga themelet dhe që mban emrin e Shenjtores. Me këtë rast në kishë është shtuar numri i besimtarve, shumë prej të cilëve e kalojnë natën duke u gdhir 26 koriku këtu. Dhe pse fshati është i përbërë nga një komunitet kryesisht musliman, kjo nuk i ka penguar banorët që të marrin pjesë në fest. Veç banorëve të zonës, pjesë të festës bëhen dhe banorë të ardhur nga zona të tjera. Të gjithë këtu luten për mirësi, shëndet e fat, ata kanë respekt për emrin e kësaj shenjtore që njohin si Çuditbërëse. Themelet e kishës banorët i ka ruajtur si të shenjta, duke demonstruar edhe njëherë simbolikën e harmonisë fetare. Në vitet e ndalimit të fest në vendin tonë, dhe kjo kishë nuk i shpëtoi shkatërimit, por me ndryshimin e sistemit, kjo u bë kisha e parë që u rindërtua nga kontributi i vetë banorëve të zonës, dhe veçanërisht ai i fisit Gorea, i cili lidhet historikisht dhe shpirtërisht me këtë kishë.